6 muaj hetime ju deshën policisë së Tiranës për të identifikuar 9 antarët e një grupi kriminal që shpërndanin drogra të llojeve të ndryshme në zonën e Kodrës së Diellit në kryeqytet. Gjatë ndryrjes policia mundi të arrestojë vetëm 8 prej tyre, ndërsa një e shpalli në kërkim, ndërsa sekuestroi 1 kg kanabis, një sasi tjetër të ndarë në doza, si dhe 150 doza kokainë. Grupi dyshohet se drejtoi nga 35-vjeçari Heraldo Rexhepaj, i cili në këtë aktivitet të palishëm kishte angazhuar dhe bashkëtuesen e tij Viola Bendaj, e cila po ashtu ra në pranga. 35-vjeçari Heraldo Rexhepaj, që dyshohej se ishte koka e grupit të shpërndarësve që operonin në zonën e Kodrës së Diellit, ka precedent të mëparshëm penal për sa i përket drogës. Dy vitet e fundit ai është arrestuar së paku 6 herë nga policia pasi e shkapur me doza të vogla. Arrestimi i fundit ka qenë në prill të këtij viti, në pikën e kalimit kufitar të Morinës, ku kap me disa gram kokainë dhe kanabis. Grupi ishte kthyer në një shqetësim për banorët e zonës pasi konsumatorët e drogës vinin te Kodra e Diellit për të bler lënda narkotike, duke krijuar her pas here bllokime rrugësh apo konflikte mes tyre. Porositë për drogën përgjithsisht bëheshin në telefon, ku për kokainën përdorej fjala pica, ndërsa për kanabisin emra pijesh freskuese.